Pretendoja se do fitoje para Selinit, ë? Po. Që thua, mo? Po, dhe. Po e. Unë debatova për qatë sen më mëngjes nëse makinën sonë. Është s'ki pas ftyrë, ajde dajë me, se i ki ushqy egon tonë e thatë. Ja gjithë kohës. Kush nga jashtë ka bërë viktimizimin e një, ka bërë organizimin e një viktimizimi. Po. Po, Ledioni e tha. Me thënë drejtën, sot është pushim. Ndoshta nesër i kthej përgjigje. Jo, hiç, s'ke nevojë. Po, sot është pushim. Po. Sot është ditë festa. Ditë festa e degjenerimit. Apo është e rezervuar kjo vajzë? Intimidon shumë mua, nëse ai e përmend, unë e di shumë mirë që ai shyqyr gjeti rastin. Mirë, kujdes, mos prek dur, o mirë. Kujdes, mos Po, ylli në ballë. Kujdes. Kujdes, ha, pole. Po na jep pra në fjalë, na jep në fjalë. Na hell në Shumë koha e keqe. Po, prisja në një ditë me diell në gjë. Hajde pak të s'është ftohtë. Pak të s'është ftohtë. Jo, s'ka, se s'ka erë. Elbasan fry shumë. Unë e urrej erën, o zot. Se në Tiranë për shembull është ma qetë. Po ma qetë. Në Elbasan fryn shumë. Era? Fan, ngrin, për shembull po të jetë moti i ftohtë, fryn shumë. Me, ma shumë ftohesh nga era se sa nga temperatura. Që është si gryk, domethënë, mes kodrave, si gryk. Jo, kjo është ajo që e ka humbë. Shaje, Po drita ime. Lene Serbilin Zagari. Lene, shaje me edhe jerë Merditor. Shaje Merditor. Shaje, shaje, shaje. Ah, shaje, shaje. Shaje. Po Juela komplet në lirë. Ha? Po Juela komplet në lirë. Thuj me gja. Se ta me informacion sa poshtë je. Shumë mirë bënë, ma mirë ashtu me një ru, po, rregull. Nuk kena kërcy. I kthen dy përgjigje në shnet, vazhdo deliro, se në këtë s'ja vlen. Nuk e vlen se kësaj di frynë menjën ai. Po finalist jam me ti dash zoti madh. Nuk ti qoj, ti je zagar se ti. Je zagar, ti qoj zagar. Që janë bërë vajzave këtu. Jo, s'ka reagu. Por, me një aty dhe trupi. Po ti s'ke reagu kurrë, moj, ti e ke mbështet Rogertin sa herë ka ofendu femnat, moj. S'ke reagu kurrë. Kurrë nuk e reagu. Ti bile e ke ofendu vet, ti e ke ofendu vet atë vajzë. Ti s'ke reagu, ai ka ofendu tërkon, ti s'ke reagu kurrë. A ke reagu në herë për ofendimet e Rogertit? Kurrë s'ke reagu, kurrë, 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 kurrë. Moj, ti je pa ftyrë, moj. Ti je pa ftyrë. Sa ofendimet ja ka bo ai një femre, ti kur s'ke reagu, ti kur nuk e reagu. Bile ti ajo qa, prapo e ofendon një femër për ndershmërinë. Ti je ajo, ti je ajo e dashur, ti je ajo, ti je ajo, ti je ajo që sa po më the, mos bëj ti si e ndershme, mos bëj ndershme, ti je ajo. Po mu fjalët e tua nuk ndjegin Juela, se fjalët e tua janë si era, veç shkojnë edhe vinë. Fjalët e tua s'kan pesh, nuk kanë vlerë, fjalët e tua janë si era e dashur. Bye, bye, bye. Po ka